Për të qeverisë më në fundu apën për qytetarët, tende nuk ka filluar heqja e gardhit rrethues së saj, që u vendos në shtator të vitit 2015. Gardhi është një nga pikat që diskutohet në mbledhjen e parë qeveritare. Zaev tha se së pari duhet të rishikohet ligji për furnizime publike. Sipas tij, njëherë pritet mendimi arkitektëve dhe inxhinierëve, por ideja është që nga shtyllat prej betoni të bëhen stola për qytetarët. Qëllimi ynë është që qeveria të jetë e hapur për të gjithë, tha kryeministri Zaev.